Mark Zuckerberg ka një mesazh të ri për përdoruesit e rrjetit social të themeluar nga veta i, dhe ky mesazh është e ardhmja është private. Kjo është një deklaratë e jashtëzakonshme duke pasur parasysh dërguesin e mesazhit. Facebook është zhytur në një skandal privatësie njëri pas tjetrit pothuajse që nga themelimi i rrjetit social. Megjithatë, miliarderi 34 vjeçar ka mësuar nga gabimet e të kaluarës dhe tani ka vendosur që t'i rekuperojë këto gabime duke krijuar të ashtuquajturën mbi vendosje të privatësisë. Dhe të martën në konferencën vjetore F8 të zhvilluesve të rrjetit social në San Jose të Kalifornisë, Zuckerberg ilustroi të reja që në muajin e ardhshëm do të ketë kjo platformë. Kriptografia ndër veprimet private, reduktimi i kohës në të cilën kompania ruan të dhënat, siguria ndër veprimi apo dialogu midis aplikacioneve të grupit, siguria e të dhënave. Këto janë disa nga ndryshimet që pritet të japin fund polemikave mbi privatësinë e Facebookut. Megjithëse mënyra se si Facebook përcakton privatësinë nuk mund të jetë e qartë, apo e thjeshtë për të kuptuar nga njerëzit e zakonshëm, të cilët nuk kanë shumë njohuri mbi IT-n. Kompania në të kaluarën ka keq përdorur të dhënat e përdoruesve në mënyrë të përsëritur, duke ndërtuar një numër të lartë profilesh komplekse të përdoruesve të saj për qëllime reklamimi. Dhe këto ndryshime janë përgjigje e drejtpërdrejt ndaj kritikëve të shumtë për mënyrën se si Facebook mbron të dhënat e përdoruesve. Sipas Zuckerberg, çështja e privatësisë do të jetë në plan të parë me këto ndryshime. Ndërrisit e Facebook është Messenger që bëhet më i thjeshtë dhe më i shpejtë. WhatsApp do të prezantojë historinë dhe një katalog komercial. Ndërsa sa i përket Instagramit, Zuckerberg paralajmëroi një qendër tregtare, por jo vetëm kaq. Facebook do të ndryshojë edhe pamjen, dizajn më i thjeshtë dhe shumë herë më i pastër, më i bardhë dhe do të ketë më pak ngjyrë blu. Platforma do të integrohet plotësisht me WhatsApp. Të gjitha platformat do të jenë të përqendruara tek privatësia. 6 parime që duhet të karakterizojnë të ardhmen e mediave sociale.